Në një salta të imbushur me familjarës të zhvilluar para ditën e sajtës, shorteu më i madh publik për shpërndarjen e 196 apartamenteve në lagjen e re në spital për familjet e prekura nga tërmeti viti 2019. Janë 996 njësi banimi për familjet e dëmtuara nga tërmeti më shumë se 4 viteve më parë që pritet të shpërndahen në vijim. Duke sfiduar temperaturat e larta, qindra familje kanë qëndruar në pritje për të bërë pjesë e shorteut në sallën e teatrit Aleksandër Mojsiu. Nënkryetari i bashkisë së Durrësit tha ndër të tjera se rendërtimi po shkon drejt përfundimit, pa mundur të përcaktoj një afat konkret për finalizimin e procesit. Presojmë shumë shpejt, është një proces shumë dinamik, nuk mund të themi një datë, sepse kanë ngelur normalisht raste specifike. Sa kaq nuk kanë munguar ankesat nga familjarët që nisin nga përjashtimi nga ky proces, deri tek zvarritja mosmarrje e bonusit të qiras, apo dhe mungesa e cilësisë së ndërtimeve të apartamenteve të reja. Unë kam dalë nga lista e përfitimit banesës të rindërtimit. Unë nuk marë, parasyje, kam shku ka Luizmi, kam shku në bashki, kam bëjt njës letrat, i kam dërzu, ti nuk figuran parasyje se quni jatë është me pashaport italiane. Ta një morëm shpjet, për i morëm një ndërnime, të në Porto Romane, 2 vjetë pa borëqin, 2 vjetë pa asilën 2 nga shteti, vetë jam i smu në gryon, për kam po të smu me koncept të brume të ere, i më ditu me hysë, zbon, o me flitë jashtë të bëshkuati. Numri i lartë i familjeve përfituese ka bërë që shorteu publik të mos mbyllet brenda ditës, për të vazhdojë edhe në dy data të tjera të përcaktuara nga Bashkia e Durrësit.